Ka që gjatë duhet hapet kamera shumë që do të kapi. Kam 5 pyetje zoti Basha, vetëm t'ju lutem t'jeni konkret. E para, ju keni deklaruar që do të qëndroni në protest para selisë kryeministrisë ose në forma të ndryshme proteste të shpërndara në gjithë vendin deri në momentin e krijimit një qeverie teknike. Pyetja ime është drejt për drejt. Nëse zoti Rama do t'ju refuzoj deri në fund siç ka refuzuar deri tani, a ka një plan B të Partisë Demokratike ose a mund të negociohet ky vendimi juaj? Nuk ka një plan B. Zoti Fevziu, plani është zgjedhje të lira dhe të ndershme. Qeveria Rama ka patur në këto 3 vite gjysëm mjaftushëm kohë dhe shanse për të provuar nëse është pro zgjedhjeve të lira dhe të ndershme apo kundër tyre. Ka humbur çdo shans, duke filluar me Korçën, 2 muaj pasi erdhën në pushtet, duke vazhduar me zgjedhjet lokale 2015, duke kulmuar me Dibrën. Dhe kjo është vetëm një simptom e problemit thellë të zotit Rama dhe qeverisë tij. Një qeveri e lidhur kokë e këmbë me krimin organizuar dhe me bandat. Për këtë duhet shkonin zgjedhje ta mundni zoti Basha. Nëse Rama nuk ndërton qeveri teknike, çfarë do bëni ju? Nëse nuk të rishet. Dëgjoj deri në fund zoti Fevziu, ti përgjigjem pyetjes së parë, pastaj bëj sado pyetje të tjera të duash. Pra, ka humbur shansin e parë sepse në 3 herë që i është dhënë mundësia të organizoj zgjedhje, i ka dhunuar standardet zgjedhore. Problemi dytë dhe më i madhi faktikisht i Shqipërisë, jo vetëm i Edi Ramës, është lidhja kokë këmbë e kësaj qeverie me krimin. Ne kaluam ligjin për dekriminalizimin, bëm një qendresë të jashtëzakonshme, ndërgjësuam shqiptarët dhe ndërkombëtarët me përkrahjen e shqiptarëve dhe ndërkombëtarëve, kaluam ligjin për dekriminalizimin, Edi Rama nuk e zbaton. Edhe në një rast ku detyrua të nënshkruan të largimin e Elbis Roshit, Elbis Roshi vazhdon de facto tjetë kryetari bashkisë Kavajës. Po, dhe së treti, zvariti deri në asgjësim reformës zgjedhore. Një vit më përpara i kërkuam reformën zgjedhore, pa mungesë në vullnetit, prandaj ishim ne që propozuam platformën duke përfshirë votimin elektronik. Zvariti e zvariti për të asgjësuar reformën zgjedhore. Në këto kushte, kur vendi po hyn në një vit të dytë të ciklit të drogës, i cili prodhon qindra milion euro në duart e krimit të organizuar, në kushtet e mos zbatimit ligjit dekriminalizimit dhe kriminelëve në parlament dhe kryetar bashkisë dhe institucionet tjera, në kushtet e kapjes së Diramës në flagrancë, nga media, nga qytetarët, nga ndërkombëtarët, si dhunues, shkatrues i proceseve zgjedhore, e vetmja mundësi e artikuluar tashmë jo vetëm nga Partia Demokratike, jo vetëm nga opozita, por nga gjithë qytetarët, është një qeveri që do të garantojë zgjedhje të lira dhe të ndershme, një qeveri teknike. Ky është një vendim i marrë në sheshin e popullit, jo në zyrat e partive. Është një vendim nga i cili nuk ka kthim. Në Shqipëri do të ketë që këtë tutje vetëm zgjedhje të lira dhe të ndershme, dhe Partia Demokratike dhe unë jemi të vendosur ta luftojmë këtë betejë deri në fund. Jo për veten tonë, jo për Partinë Demokratike, por sepse kauza e zgjedhjeve të lira të ndeshme është një kauzë që bashkon çdo shqiptar. Nëse të djathtë e të majtë. Nëse Rama nuk ju pranon zoti Basha, cili do jetë fundi juaj? Le të shohim nga historia e këtij vendi dhe nga historia e popujve civilizuar. Çfarë ndodh me ata që nuk pranojnë të zbatojnë të drejtën themelore të qytetarëve, të drejtën e votës lirë? Kush do të përhiqet? Populli, qytetarët, apo ai që merr përsi për këtë barë? Po, fat pak... Fitoria do i takoj qytetarëve, do i takoj popullit. Zoti Basha, fat pak më parë... ...zjedhjet lirë...